Me tona për heqjen e imunitetit të deputetëve, për vettingun politik, me propozime tona për mbështetjen e SPAK-ut. Në fakt, ky parlament, tash në totalisht privat, sot, e ashtu në mënyrë diabolike dhe në mënyrë okulte, fut një projekt ligj me anë të cilit kërkohet që pasuria shtetërore të shkoj në favor dhe të durohet, të shkëmbehet në favor të investitorve strategjikë. E kam paraqitur vjedhur azi të martën e kësaj jave dhe duan të kalojnë sot. Dhe kjo është shembulli apo prova më e fort e korrupsionit që ka përfshirë qeverin po e po, por dhe veglat e tyre në parlament. E jo vetëm kaq, por se një nga çështjet më të rëndësishme që unë besoj që janë në interes të publikut, janë propozimet tona për reformën zgjedhore, për çështjen e diasporës. Ka kaq kohë, paktën nga 15 nëntori, bëhet 7 muaj, që një nga çështjet kryesore, ajo që ka të bëjë me votën e diasporës, përveç edhe çështjet e tjera, siç janë ato me listat e hapura, me zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për votën e diasporës, për Shqipërinë një zonë e me radhë, mbahen në sirtaret e këtij parlamenti, thjesht dhe vetëm me idenë që duke kaluar ditët të bëhet gjithmonë e më pamundur zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese dhe interesi i shqiptarëve. Për këtë arsye, kemi depozituar një ampar atë që ju e dini tashmë dhe një kallëzim penal në zbatim edhe ligjit gjykatës kushtetuese për të detyruar këtë parlament, i detyruar nga vendimi i gjykatës kushtetuese për të zbatuar dhe për të bërë efektive votën e diasporës. Ai parlament privat, një parlament i cili jashtë u vjedhur azi miraton ligje korruptive.